Jemi drejt për drejt në debat në pjesën e 30 minutat e fundit me një lajm jo më pak të rëndësishëm, ndoshta në lajmin më të rëndësishëm të orëve dhe ditëve të fundit. Ndaj përqen korrekte dhe po e lexoj. Shumica e deputetëve të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës kanë mbështetur antarësimin e Kosovës në këtë organizatë me sedinë në Strasburg. Në fakt, votat pro ishin 131 deputet, kundër 29 dhe kishte 11 abstenime. Profesor Dervishi, në fakt, ju më propozua që gjithë debatit ishte mbi këtë temë, por ky është një zhvillim i minutave të fundit para se ne të hyrim debat, pa e ulur rëndësinë, po e dedikojmë këto minuta. Lajmi mirë për Kosovën, faza e parafundit. Bëjmë pak autocinizëm. George Bernard Shaw thotë që gazetarët janë të vetmët ata që nuk bëjnë dot dallimin midis shembjes një qytetërimi dhe një aksident me bicikletë. Edhe, kështu që i shkon pak kredite e emisionit pozitive në kuptimin që merre sot me këtë çështje dhe ndërkohë gjatë pushimit kur po skanoja emisione të tjera merre me çështje krejt banale bajate të konsumit ditor. Ky është si thua është vetëm një ngjarje por dhe lajmi më i mirë në Ballkan sot, sepse si thua ka mbetur edhe një hap tjetër që Kosova të bëhet antare e Këshillit të Evropës. Janë nga ato momente që ti jeton historinë. Do të thënë sepse gjithmonë kemi epitetin që themi është ngjarje historike, moment historik, po vërtet janë ato gjërat që themi bëjmë historinë. Për shkak sepse vota është si thua është e fortë, është 131-29, për shkak se pason po prap një mesazh të nga votimi në Komitetin Politik në Paris pak më parë, por nuk është kaluar ende lumi, sepse duhet 2/3 e Komitetit të Ministrave, çka do të thotë 2/3 e qeverive, dhe ne dim historinë e faktit që 5 vende të BE-s nuk e njohin Kosovën, dim faktin që Serbia është investuar edhe përkundër angazhimit që ka marrë në kuadër të Marrëveshjes së Ohrit në një fushat lobimi që Kosovët mos ndarsohet, por për qytetarët e Kosovës është një ditë e madhe, sepse qytetarët e Kosovës shqiptarë dhe minoritarët jetë etni serbe apo etnive tjera, prej këti momenti kërë Kosovë të ndarsohet, kanë akses në mekanizmin më perfekt që ka ndërtuar në njëherë njerëzimi për të drejtet e njeriut në Këshillin e Europës. Thënë këtë, ne du të kujtojmë ndoshta në mënyrë emblematike, ndoshta nuk e di atë mund të gjejë regjia nëse është mundur kopertinën e fundit të Timesit që përshkruan në një farë mënyre edhe historinë 25 vjeçare të Kosovës që nga momenti i çlirimit. Pra në një anë është fotografia emblematike e një nëne me fëmijë në gjih duke lënë pjesë eksodit, duke lënë topën e Kosovës. Eksodit, prapër, pjesë e genocidit të aparatit serb dhe të serbisë në Kosovës, dhe në anë tjetër në këtë krah, në këtë hartë 20 vjeçarësh, Dua Lipa, një ikonë e muzikës. Dhe Kosova nuk është thjesht vetëm në këtë pamje vizive, por Kosova shfaqet sot si një nga shtetet më demokratike në Ballkan. Është një vend që bën revolucion në kutit e votimit, është një vend që e respekton drejtën e njeriut, është një vend që në indekset e fundit, qoftë në Freedom House, po dhe në indekset e tjera, do po performon më mirë se çdo të tjerë, përfshir edhe ato që kanë ndikim në jetën e përditshme të qytetarëve, siç janë çështjet e mirëqeverisjes dhe të korrupsionit. Pra është një kredit për një arritje spektakolare në një periudhë të shkurtër, duke pas parasysh se çfarë investimi dhe çfarë mentaliteti ka Serbia që luan rolin e viktimës dhe nuk e pranon një realitet, do të thënë që zgjedh që të mbyll syt. Thën këtë, fati ka qenë si thua gjeopolitik në kuptimin e situatës që jetojmë, për shkak të luftës në Ukrainë dhe për shkak të interesit rus për të mbajtur gjithmonë ose për të hapur gjithmonë disa vatra të tjera për të zhvendosur vëmendjen, një prej cilëve potencialisht është Ballkani. Pra ka një si thua kundër reagim edhe në një përpjekje për të thënë Serbisë që Ballkani nuk është oborri i pasëm, por është oborri i përparëm i BE-s, e shoh edhe në këtë lloj kuadri, dhe kjo lajm pason edhe atë lajmin e mirë dhe konkret, do të thënë që qytetarët e Kosovës vetëm së fundmi dhe të fundit patën mundësi përfituan nga liberalizimi. Lëvizin lirisht. Kështu që është një ditë mirë, është një lajm i madh dhe uroj që të finalizohet sa më shpejt të mos ketë trauma, megjithëse rekomandimet janë të qarta
Po, rekomendimet janë të qarta, megjithatë faza e fundit dhe finale është 16 maj. Reporteres Bakojanis ka qenë mjaft pozitiv. Mjaft pozitiv, por zoti Vangjeli gjithsesi edhe kësaj radhe nuk ishte një dorëzim nga Serbia, të cilët ju atashuan dhe ju bashkuan Hungaria dhe për çudi edhe Italia, të cilët kërkuan që Asociacioni i Komunave Serbe edhe ditën e sotme të kthej në një kusht, në një kondicionim edhe për antarësimin me të cilin u votua me 131 vota ditën e sotme. Fatmirësisht ky kusht rë ky është një moment, është një lajm i madh. Unë do perifrazoja Goethe në këtë rast, i cili thotë për poetët që ndodh që ata të jenë më të vëmendshëm ndaj zhurmës që bën bari kur ritet se sa ditë të revolucionit. Në fakt, ka një revolucion të jashtëzakonshëm, apo një evolucion në të njëjtën kohë në rajon, ku njohja e rëndësisë faktorit shqiptar po bëhet gjithmonë e më i dukshëm, që faktori shqiptar po bëhet gjithmonë e më i rëndësishëm. Dhe në këto 25 vjet liri që ka Kosova ka pasur vonesa, fraktura. Ka pasur stopime, kthime mbrapa, ecje me zigzake. Por askush, askush nuk është më në gjendje të pengoj koagulimin e faktorit shqiptar në një të vetëm. Madje, ka që vërtet është kjo rrjedhje, sa kam përshtypjen kur them askush nuk mund ta pengoj më, as vetë shqiptarët nëse do donin të bënin ndryshe, nuk do të mundin ta bëjnë këtë gjë, edhe pse ne shqiptarët shpesh, për arsye nga më të ndryshmet, shpesh pra jemi sjellë me veten, dhe me Shqiprin më keq se pushtusit më të ligj që kanë ardhur në këtë vend. Sot i bido, në fakt, jo vetëm dorëzim për çështën e asociacionit komunave serbe, por ka pasur një pretendim që ky antarësim të bëjë në kohën që Kosova të futej në OKB. Por para se të marr përgjigjen tuaj, kam kënaqësinë të prezantoj në ekran në këtë rast, ta vizualizojmë edhe një herë pas kërkesës së zotit Dervishi, po besoj edhe për kënaqësinë e panelit të publikut, kopertinë e revistës Times, ndoshta është më e bukur që kam parë ndonjëherë. Në, absolutisht, është emblematike, dhe më thënë, është si tuash përmledhe, është një simbol i një rrugëtimi 25 vjeçar, as pak të lehtë, po unë do të thoja të suksesshëm që ka arrit shteti më i ri në kontinentin evropian. Sepse i meriton këto sekondën e këta. Sepse harrojmë duke jetuar të përditshmen, ne harrojmë nga kemi ardhur. Nëse kthejmë kokën, nëse ne i referohemi, qoftë edhe arkivës individuale që ka secili, kujtesës son afat shkurtër, ne do të kuptojmë që së paku 25 vjetë më parë, asë nuk në shkonte në do të ndërmënd, edhe në ëndrat më të çmendura, që kishim që do të ishim sot. Jemi shumë herë më keqë se çdo duhet të ishim, po pa dyshim jemi pa funcisht shumë herë më mirë se që kemi qatë. Alba, kjo është kopertina në gjykimin tim. Ajo është kopertina Gazetës Ekspres. Më esenciale e datës 17 shkurt, ta kthejmë në kohën e pavarësisë së Kosovës. Kemi pasur në Prishtinë, besoj shumë i sakt nesh kanë qenë në Prishtinë atë. Besoj që është gjenialiteti më i lartë gazetareski Berat Buzhalës, po jo vetëm në këtë rast, që tregon në të vërtetë se Kosova në rrugën e saj është jo thjesht e pandalshme në gjykimin tim. Dhe ky e për të hyrë në temën që ne po diskutojmë. Faleminderit që na e sollët në vëmendje, por gjithsesi e quajta më të bukur. Patjetër, ndonjëherë të revistës Time. E solla në vëmendje për një farë mënyrë për t'ia bashkëngjitur asaj kopertine. Unë mendoj që është një lajm shumë i madh antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës. Mendoj që është i pandalshëm. Nuk e kuptoj skepticizmin e profesorit Dervishit në raport me vendet, sepse nëse Bashkimi Evropian ka 27 vende, vetëm 5 nuk e njohin Kosovën. Afër mendsh dhe letë priremi nga pozitivja në këtë rast, vendet të cilat e njohin, praktikisht qeverit e tyre do duhet të jenë pro antarësimit Kosovës në Këshillin e Europës. Për afërmën shprirejmi të besojmë se do tjetë kështu. Dhe, njësën nga kjo logjikë... Nuk stojmë pa mbaruar, dhe më thënë shkërë. E para për të qënë të qarë në Këshillin e Europës, janë 14 vende antare që nuk e njohin Kosovën, dhe dohen me 15 kunder nuk kanë antarësohet Kosova. Çështja është, unë besoj se Kosova do të antarësohet, votimi sotshëm tregoi rrëfeu se ka një dinamik për tej në vendeve të cilat e njohin pavarësinë e Kosovës, që në një mas të madhe duke në unison, po edhe atje kemi raste si Hungaria,
të cilat duhet i shohim me shumë pikpyetje deri në fund vendimin e qeverive për katse. Por nga ana tjetër kemi parë vende si Ukraina, që është dekret normale, por që është një ndërshtetje që nuk e njeh Kosovën, që deputetët e vet kanë mbajtur një qëndrim shumë pozitiv gjatë diskutimeve të sotshme me me një retorik shumë më të theksuar akoma dhe se vende që janë aleate tona strategjike të vijushme. Çka është e rëndësishme për t'u parë? Unë nuk e shoh se një fitore të madhe sot. Sot është një hap. Çka është e rëndësishme shumë për t'u parë është në momentin që do të vi momenti i qeverive për të parë realisht cilat janë balancat e sotshme në debatin e madh lindje perëndim Kosovë-Serbi, në çështjen e pavarësisë së Kosovës. Dhe së dyti, pa tentuar që të prish festën, nëse kjo do të shoqërohet paralelisht me lëvizjen që jemi duke parë nga Parlamenti Evropian, këtë herë nga Bashkimi Evropian, për të liberalizuar vizat për pasaportat ilegale serbe në Kosovë, që do të ishte një sinjal i keq për të ardhmen se cila do të ishte zgjidhja finale e çështjes së mbetur të Kosovës, pra nëse do të vemi drejt një asociacioni me kompetencë ekzekutive apo jo. Jan dy lëvizje paralele që po na japin në këtë moment dy mesazhe të ndryshme. Presioni pra asociacionin do të jetë i pashmangshëm. Asociacioni do të ketë, po si do jetë asociacioni është çështja. Jan dy shina paralele që na japin dy mesazhe të ndryshme mbi cila do të jetë në fund kërkesa e bashkisë ndërkombëtare për çështjen e asociacionit. Do detyrohemi të gjykojmë në mënyrë decisive për to. Skepti që vetëm një gjë, mos harrojmë, Polonia është një vend që njëjtë Kosovën dhe votoi kundër për çështjen e UNESCO-s. Domethënë, kështu që prandaj është historia që domethënë është duhet si këtu bëhet një votë edhe ndër ato që një ditë shumë mirë sepse votimi, rekomandimi, domethënë janë krejt qarta. Diferenca në votim bën diferencën. Në rast është domethënse. Diferenca është domethënë duhet presim edhe një muaj dhe pastaj datën 16 që është faza finale. Ndonjëherë i hapim po marr disa referuar metafora nga Evangjeli tani e hapim shishën e shampanjës domethënë akoma se kemi hapur disa shampanjë nga duke referuar deklaratës së relatorës Bakojani në këtë rast ku tha pavarësisht se ne kjo nuk është një raport i njohjes nga ana jon, po është raport i njohjes faktike të ecurisë ka pasur Kosova, sidomos në legjislacion. Pritem të besoj që kur bëhet fjalë dhe një vend që nuk ka njëjë Kosovën, siç është Greqia, ka votuar pro, afër mend ose më saktë dua të besoj dhe e kam të drejtë për UNESCO-n. Po. Në këtë rast do të jetë pro dhe besoj shumë që edhe fakti që Shqipëria dhe këtu nuk është çështja e qeverisë së Shqipërisë, po është çështja se Shqipëria është i vetmi vend stabiliteti në Ballkanin Perëndimor në këtë moment dhe sigurisht edhe lobimi i Shqipërisë në këtë rast besoj do duhet të ketë ndodhur underground. S'dua ta imagjinoj që mund të ketë ndodhur ka diskutim që ka ndodhur. Dhe afër mendsh para për të interferencave që kanë dy kryeministra, do doja shumë që edhe këto mos ekzistonin në fakt, sepse përkundër çfarë mendojnë për të dy në këtë rast kur bëhet fjalë për ecurinë e Kosovës dhe për vetë sigurinë e saj, sigurisht që në këtë diskutim duhet zëroheshin diskutimet personale mes dy kryeministrave. Besoj shumë që Kosova siç i mori, pavarësisht se i mori në kohë shumë të vonuar liberalizimin e vizave, padrejtësisht shumë të vonuar. Besoj që dhe antarësimi në Këshillin e Evropës dhe jo vetëm do është një rrugë e pandalshme e saj. Deklaratat e përfaqësuese serbe sot në mbledhjen e radhës duke qartë lexohet qartë tensioni që ajo ishte e pambështetur në këtë histori dhe patjetër që Perëndimi pavarësisht se po tenton ta tërheqë në rrugën e vet Serbin, duket që e ka shpesh në momente caktuara e ka të pamundur ta largojë nga zhvalli rus. Në fakt ka pasur edhe përballje me Kosovën sot në sallë. Patjetër ka pasur një përballje, por përfaqësuesja serbe e gjeti veten të braktisur edhe nga ata të cilët ishin aleat dhe ashtu siç e tham, vetë diferenca në votim. Braktisja më e mirë ishte votimi. Patjetër, diferenca në votave ishte prova më e mirë. Konfigurimi i votave tregoi që në këtë rast Bashkimi Evropian Perëndimi në total, pavarësisht divergjencave që mund të kenë qendrimet e tyre, është që Kosova ka vetëm një rrugë dhe vetëm një derë e ka nga Perëndimi dhe nga Bashkimi Evropian. Se kur do të ndodhë kjo, urojmë sa më shpejt, po nuk di ta them se me afate, për shkak se ashtu siç padrejtisht ju zgjat tej parashikimeve liberalizimi vizave, ndoshta ndodhet edhe procesat e tjera të marrë pesë në kohë. Proceset e tjera të zgjasin një lloj. Evangjeli kishte një fjalë të fundit, ju dëgjova që thash ajo që nuk ndodh sot. Dhe duhet të ndodhte një ditë në predispozitën tuaj, po themi të ndodhë sa më shpejt jetë mundur për rrugën e rojtë e gruesit Kosovës. Për gjithçka, domethënë ne shqiptarët në këtë pikë kemi në dorë
vetëm të pengojmë, të ngadalësojmë ritmin, nëse nuk bëjmë detyrat tona. Jo, inshallah. Por, çfarë nuk ndodh sot, padyshim do ndodh nesër.